T'ju tregojmë se si do bëjmë shkarkesën e programit Visual Basic. Në komentet e YouTube-it do ju lë këtë link, ju të klikoni sipër saj dhe në butonin download mund të klikoni dhe do duhet ajo të nisi pjesën e shkarkesës. Pasi ka përfunduar pjesa e shkarkesës dhe ajo është kompletuar, mund të klikojmë tek pjesa e 3 pikëshit, pra pjesa more, klikojmë në download dhe më pas bëjmë show in folder dhe ajo do na dërgoj tek download dhe ka selektuar failin e vet. Kjo si file është formatin ose zip ose WinRAR, por nëse ne klikojmë me të djathtën e mouse-it dhe zgjedhim WinRAR, mund të checkojmë ose extract here ose extract dhe po zgjedh extract to emrin e folderit dhe do ta kthej në folder. Nëse do klikoj sipër saj, shikoni që do ketë një kohë për kthimin e saj në një folder. Ajo e kthem në folder, po futem përsëri në folder, po të ulem në pjesën e poshtme, e shikoni që kemi një file me emrin setup.exe. Nëse klikoj double click sipër saj, po bëj yes, po restart, po fillon të hapet setupi, po bëj next, po pranoj të gjitha licencat, po bëj e kam lexuar dhe po bëj next, përsëri po bëj next, përsëri po klikoj thjesht në butonin install. Në këtë moment duhet patjetër që ju të keni internet që ta përfundoni këtë program, pra instalimin e saj. Nëse nuk keni internet, mos tentoni për ta instaluar. Në momentin e mbarimit të instalimit të saj, po klikoj në butonin exit, po shkoj në pjesën e search-it dhe po vendos të shkruaj fjalën kyçe visual. Basic. Dhe shikoni u shfaq Visual Basic, mund ta lë pin në taskbar dhe po e hap atë. Në folderin e shkarkesës, ku kemi bërë shkarkesën dhe gjetëm setupin, keni një file me emrin serial key të tipit .text. Nëse hapni këtë file, do ndodhet seriali i programit, ky është seriali, mund ta kopjoni atë, pra selektoje, bëje copy. Ky është nevojshëm sepse nëse ti nuk e vendos serialin te programi, ai thjesht ka një numër të limituar ditësh dhe më pas do mbyllet. Për të vendosur serialin, shkon në menun help dhe vendos register produkt. Vendosim, klikojmë me djathtë e mouse-it dhe thjesht bëjmë paste. Le të klikojmë register now. Le t'i japim yes dhe pas disa sekondash ajo u instalua dhe nëse doni ta verifikoni, shkoni përsëri te help, checkoni dhe shikoni që është e licencuar dhe nuk ka nevojë të merreni me krakimin e saj. Dhe më pas do duhet të filloni punët duke orientuar ose nga libri ose nga videot që do kemi në YouTube.